në vitet e fundit shënon regresin më të madh të lirisë së medieve në Kosovë, me rënjen e vendit tonë në renditjen globale për 19 pozita. Kjo renditje mund të mos jetë befasi për Komitetin e Gazetarëve dhe Medieve në Kosovë, për shkak të asaj që kemi përjetuar në vitin e fundit, por duhet të jetë alarm për ata që kanë ndikuar në forma të ndryshme në këtë rënje. Dhe këtu më së shumti kam fjalën për institucionet e Kosovës dhe veçanërisht për qeverinë e Kosovës. Edhe raporti i Reporterëve pa Kufij, siç bëjnë të ditura dhe raportet e tjera më herët gjatë javës të Freedom House dhe të Departamentit Amerikan të Shtetit, identifikojnë mes tjera fushatat e vazhdueshme të ngruse të qeverisë dhe të deputetëve të partisë në pushtet kundër medieve dhe gazetarëve me qëllimin e vetëm për të minimizuar efektin e punës së tyre dhe për ta ullur nivelin e besimit të publikut në medie. Një tjetër aspekt i rëndësishëm që përmendet në të dyja raportet e fundit ka të bëjë me përpjekjet vitin e kaluar të qeverisë së Kosovës për të mbyllur televizionin privat Klan Kosova, që siç e kemi thënë vazhdimisht edhe vitin e kaluar ka qenë në 25 vitet e demokracisë ka qenë prej goditjeve më të rënda si përpjekje e drejtë për drejtë për të mbyllur një televizion privat dhe është ditur që do të vijë deri tek kjo renditje ka qenë për shkak të kësaj përpjekje. Me rastin e ditës botërore të lirisë së shtypit, Këshilli i Mediave të Shkruara të Kosovës vlerëson se liria e medias është pjesë thelbësore e një shoqërie demokratike. KMSHK ka shprehur shqetësimin për përkeqësimin e lirisë së medias në Kosovë, gjithsesi regresin që ka shënuar Kosova në kuadër të indeksit të Reporterëve pa Kufij, duke e vënë për 19 vende më poshtë. KMSHK bën thirrje që mediat dhe gazetarët të mos pengohen gjatë punës së tyre. Sipas tyre, sulmet politike ndaj mediave dhe gazetarëve, si dhe fushata linçuese ndaj tyre, janë kërcënim serioz për një gazetari të pavarur dhe profesionale, si dhe për integritetin dhe jetën e gazetarëve. Të njëjtit vlerësojnë të papranueshme përpjekjet e autoriteteve për kontroll mbi mediat dhe cenimin e fjalës së lirë.